Çka po bën ashtu kalem, po lexon a? Ja, pa çfarë. Po? O, po vinë për zemër na se pesë jam hikë në punë për fa familje kur s'blej drum. Veç jashtë i flakën, fok, fok. Librat. Po ty be. I çon i djeg. Po ju knaqëm pasha Zotin. Merhaba. Merhabalar. Oh, merhaba. o, pasha familjen ma knaq që zemrën deri të themrat. Po i ka 20 vjetë bre se kom ni kanë të bo merhaba, që të ma kanë për shpirtin da far kullera, tëng, cuki, të firë, ki, të ki. Allah hile, apo më thullë herë merhaba bre. Anlamıyorum. Kapat. Ne diyorsunuz efendim? Anlamıyorum. Merhaba. Merhaba, ta hongë sa lusken. Qysh jeni mirë? Hajde shtash. Ben Yıldız. Po? Türkiye'den geldim. Tayyip Erdoğan bana buraya getirdi. Kam ardhë prej Türkijes për me rishiku historia. Në rast më sërës pja koda dojë të mjashtë atra në shumë. Na ema për mërë vesh, t'jau në sas për mërë vesh. E ja, asun e. Asun valloj, sa... Sa për për fleta? Bak, bak. He. Une jom Yıldız'i. Po? Kom ardhë për Türkiye. A, Turkisja! Evet. O, na të përqofi poshtë familjen! Oha! Po qysh është Ibrahimi poshtë familjen? Anlamıyorum. Hangi İbrahim? Të merr vesh, ha? Yok. Ibrahimi bre! Jem të rëdhu bre najmë. Meda, Meda! A vedin? Meda. Jo, yok, E, yok, yok. sa drejt se zollohen mos t'jeqe. Yok. Jo, s'pe merr vesh. Ibrahim bre, sinat e trenat vozi. Ya, A vedin? yok. Yapma öyle. Yok. Ngëm ti nuk u flisht. Po, treni, Eminja, Emine, për pak e pështan. Aa, İbrahim Tatlıses. Tatlısesi. Evet, çok iyi, çok Ka, güzel. jo çok që güzel. më koli, baligoto. Shëro me jadë shka më thënë. Pasha Zotin, qatë shumë e dujmë na Ibrahimin, sa që na kur shtrofën as pato se shtrojnë. Gruja jeme, e shtret një sanë për vete, një për mu, një Ibrahimit. Jo që ha Ibrahimi, po kur del televizor, bile në ta shetë e pritë sahunin. Po, qysh është ky bre, Sultani. Hangi Sultan? Kush? Që hangi Sultan? Qysh mi ka gju bënajmë? Ajo. Kryetar, Hashim Thoqi. Hashim Thoqi. Yok. S'pe merr vesh, ha? Yok. Sultani i Kosovës, a? U m'ja përmen Skënderbeun zguzujnë sa i ka prej këta. A, po. Jo, mos ja përmen. Gëm! Sultan Hyrimi. Aa, biliyorum. A pe merr vesh? Çok iyi, çok güzel, çok iyi. Sultan Süleyman. Ama unë s'po kom shumë vakit me këqyr Sultanin. Seksioni e qa? Yok, Ja, yok. seksioni e di, seksioni atë na! Ha! ha! Si të vjen vakti serialet, veç unë gjën gati hapin kom para televizorit. Rep! Edhe me bo fëmija me bo krav, ti ka nonën shkurtu në dang, dy kish nërtu. Jo, të jo seksioni e që di juro Sultan çok güzel. Çok Selam güzel var, vallahi. evet. Haçay, ba, haçay, ha kumaça, haçay, ha, haçay kalem. Ata, ata, ata. Hadi, hadi, hey şef. Hadi sa orë një, po të kalke. Kush është kjo? Hyrimi. Ku Hyremi? Hadi më sotoj, hadi. Hadi për drejtor. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Ben Yaldız geldim Türkiye'den. Historia için. Mirë, Biraz urdhë, konuşun. urdhë, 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 ushë, ushë në zyrë. Teşekkürler. Ushë në zyrë, ushë në zyrë, ushë në Çok zyrë. teşekkürler. Mirë se erdhe. Ushë, urdhë, uluni. Yıldız apo? Evet. E shka muj me të nimu në ty? Une kom ardhë prej Türkijes Po? për me rishiku historien Kosovada. Çava Simon? A jeni ju pasha i arsimit? Ha? Po, po, pasha, po, drejtori. Ja sam glavni. Ben Türkiye'den geldim. Po? Şimdi Tayyip Erdoğan bana buraya getirdi ya. Po, ty me çashtë on. İşler nasıl gidiyor? Kosova için biraz iyi yapacağız Oh, yani. Apo marrish Jo, vesh. ty për sen s'pa të marrë vesh. Po, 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 urdhno, urdhno, shka muj me të nimu une, po. E, shka- pasha e arsimit, Po, apo- po, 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 drejtori, drejtori, po, po. E, pasha drejtor. Po, drejtori, pasha. Okej. Drejtor efendi. Kalem afenet e ja? A? Po thot drejtor fenet ti. Jo, ti bëne ju. Vallo, jo në jo. Po pse tha kjo drejtor fenet ti? Ba, kina i ma bolli ka fen. Budallar, keq kuptim lar. E, yok yok e, e, efendim. Türkçe, Po? Arnavutçe, efendim pipiş zotnia. Ka ba si mën? Ta efendim, do më thonë fenet ti, turqisht po dojshë mi thonë zotni, fenet ti. Jo, e di. Po, zotni. Fen e zotni. Po. E në kohë pra që i thojnë fen e zotni, në kokë na por, dhe me more. E, fena, fena pordha. Ja, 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 s'janë njëjt, ja, ja, ja. Nisaj, nisaj, Jo, çfarë nisaj ta më më kallzoj çikës? Jo, jo, çikën ngoti mirë. Fena është e hollë fijis, një jetë. A, kjo, kjo shka pa thamë unë, kjo është e madhe, kjo është e madhe trrrt, që... Nga gati kallzoj krejt, që kjo E madhe. trrrt, apo merr vesh. Evet. Kjo qa që madhe që naj ma bozës, unë e ba pa i dojë si të qatozi. Jo, hajde. E, Çok güzel bu. Shko, shko bënaj dy kafe. Hajt. U kry, hajt, u kry, hik rrugë, drejtor. hik rrugë. Ja, shka deshte me të nimu jaldez me rishiku, shka. E, evet, e, Jo, unë fa. kam ardhë. Hajt bre, hajt, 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 se po kam që jam ju këqyrë. hajt bre. E, çok güzel ne diyor? Çok- Budallar, Ja, budallar. budalec! Budalec ja po të atë jaldez, hajt pak, më po kam që jam ju po. Hajt, po bo. Bud, hajt, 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 bënaj kafet. Hajt, Shka shka- deshte me të nimu? E, kam ardhë për me rishkru historinë. Po, E, më kam pru pi Türkiye. sa i Po, di- po, a, i- krejt jena në rregull, të për atë mund. Jo, fa. He, E s'ka pa pa për qashti ofa? hec bre se turqisht jam të foli, o fa. Vallahi, turqisht ja po pe di ball mirë, shqip po krejt. E, Jaldez, e ku po do m'ja nis ti me ndryshu? Ku po do m'ja Ua, nis? nis ja ku dush, se lut kish pasha familjen. Jaldez, apo do historia o kryt ndryshu me e ki, apo do të ndryshoj matematikën? Yok yok. Ua, Vet po kam qef me qerosi unë kur dush ta bëjnë matematik 2 plus 2 bojnë 5. U kryj kjo punë. E, jo, Seriozisht? jo, jo, te na 2 plus 2 bujnë ka, e, 4, 4. O, të na bojnë sa dushoj motër, hek largotin gëm. Apo do me qerosin në pi shtëpisë me ta ndryshuar edhe gjeografinë krejt. Apo do po dëjevën ta zerrin Prizren 7 ora. E, Apo do- yok, yok, çok He, apo do, teşekkürler. po, po, Yok, po, po, yok. po kam qenë me qeros vet, apo do bjesh të shorët i zerri në Karadak, dikon vish lem qerosë diçka. Jo. Historia o kry. Yok yok teşekkürler. Sadece veç historinë. Veç Po historinë, dush, a? evet. A ne s'ka problem historinë. Historinë e shqiptarëve. Evet. Me ndryshu. E ku po thum ja nis, atja nisin pi Ismail Qemailit e knena. E, İsmail Beu Qemal... Yok, pi Iskender Beut. Po? Besa besa pi Gjon Kastriotit. Apo dish aty ku shkruan Gjon Kastrioti, Mhm. Po, po. kanë ardhë askerat e Turqisë e kanë marrë me gjithë evladat e Po, vet, po. me zor. Fshija aty, Po. shkruje Gjon Kastrioti me evladat e vet kanë ardhë për qef Turqisë e Turqia çok güzel. Po, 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 o kry, o kry, o kry. E, Kalem, bënaj kofe se u gëzum, u bo për herë. Bënaj kofe, Ka ko, he? bënaj. Ku janë kofe? A s'ti pruna? Jo. Se si prune? Po habita të ngu, valla janë derë. O, ta, o, ndresi, ta, o. He, ka ba tash? U gëzum, u bo. Evet. Ne ndryshojmë historinë kismet. Qëllën histori. Për çka, për harë kuf. Hiq pa dorë, qëllën histori, për të Hajvan, Po dalë mërë? ku ku sa me ndryshu historinë? Historinë e kena shkru me gjak. Yok, yok, përpara ka shkru me gjak, tash me kompjuter. Na nuk kena pas kompjuter. Na historinë e kena shkru me gjak edhe pa dekun historia s'ndryshon shajpe. Hiq me spulari, se shajpe. Ba. Hiq shajpe. Hiq. Shka ndryshim historisë edhe u kry puna. Mos u po bini nervoz. E, që është me të mirë shpirtin ma merë. E s'ka zotni këto me ndryshu historinë, një herë s'ka, s'ka zotni tash muli ka mune historinë e Kosovës e shqiptarëve, s'ka me ndryshu edhe pikë, s'ka me... Po mos u boni E, bre me të nervoz. mirë, me Pak, të mirë, do të pak. jetin rrojmë, do me të Pak, Po, pak, sholla, e unë vesh. ta ndryshoj, hec ti kam me Kanë mu. pa do më ndryshu ti bre. Historinë. Dele pis, kene pis. O ti pa të shuj tani. Ot, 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 Le pa po top. Jashtë. Historinë pa ndryshu. Jashtë. Shura thellë. Jashtë po top. Po ti. Faleminderit. Bravo, ej. E, atmosferë shumë e bukur, emocione të veçanta.